Shqipëria mbështet Maqedoninë për perspektivën integruese dhe angazhohet për të shtuar bashkëpunimin dy palësh. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi priti kreu në Kuvendin të Maqedonisë Talat Xhaferi, i cili është zgjedhur nga radhët e partive shqiptare në shtetin fqinj. Shqipëria dhe po ashtu Maqedonia duhen të adresohen organizmat euroatlantike, sepse Ballkani Perëndimor është pjesë integrale e sigurisë evropiane. Shqipëria do të vazhdoj të mbështes integrimin euroatlantik të Maqedonisë. Nisma për ligjin e gjuhëve dhe konkretisht asaj shqipe ta shohim sa më shpejt miratuar. Vet kreu i Kuvendit të Maqedonisë Talat Xhaferi tha se do të angazhohet për të krijuar shanse të barabarta për të gjithë etnit, shumë llojshmëri të cilave tha ai na bën më të fortë e jo më të dobët. Para së gjithë është shpreh kënaqësi nga niveli i drejtëtanishëm i marrëdhënieve bilaterale ndërmjet dy vendeve dhe në aspekt të bashkëpunimit rajonal në përpjekjet tona të përbashkëta për antarësim plotfuqishëm në NATO të Republikës së Maqedonisë dhe atë mbështetje që jepni dhe për përpjekjet e përbashkëta që bëjmë drejt rrugtimit ton për aderim në Unionin Evropian. Xhaferi gjatë vizitës së tij në Tiranë u prit nga zyrtarët më të lartë përfshirë dhe presidentin e Republikës Ilir Meta.